Duke u nisur nga ajo që u thash në fillim, do votojmë subjektin, do votojmë liderin, dhe ne jemi krenar që kemi për lider Edi Ramën. Pasi liderin dhe lideret mund të kenë shumë virtyte, por duhet të kenë tre gjëra të rëndësishme. E para vizionin, e dyta ambicien, dhe e treta energjinë. Ne kemi me se ballafaqohemi me liderin ton, pasi këto tre cilësi që duhet të ketë çdo lider, nuk ka konkurent tjetër, është Edi Rama i pari, janë shumë vende bosh dhe pastaj mund të gjejim se kush do konkurojë. Ja pse ne përsëri jemi krenar për votën e dytë që duhet t'i jap elektorat shqiptar.